të dhëna të qarta lidhin djegësin e Tiranës, Erjon Velin me Bruno Presecin dhe Ali Aliabadin, ish komandantin e Pasdaran, tashti si përmarë si math në Iran në sankcione ekonomike të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Un e kam denoncuar këtë lidhjen me Iranin të Erjon Velis, si që jeni ju dishpitar, e kam denoncuar në mënyrë të përsëritur para gazetarëve. Erjon Veliaj nuk ka guxuar kur të përgjinështroj qovë dhe njëherë të vetme, denoncimin e kësaj lidhje të rrezikshme për Shqiprinë. Ka qenë lidhja e Erjon Velis me Teheranin nuk është e re. Daton 15-20 vjetë për para. Udhëtimet e tij të shpeshta janë denoncuar zyrtarisht nga shërbimet vendeve partner. Dhe unë i kam denoncuar ato publikisht. Por tani rezulton se pronar kryesor në letra, në dokumenta i kompanisë së incineratorit të Tiranës është Bruno Preseci, i cili në fakt ka për ortak një kompani për cilën thuhet se është po e ti. Pra, në dokumenta a i figuron ortak me 43%, por duke patur parasysh se kompania tjetër italiane thuhet se është po e ti, a i shkon në një 80% aksioner i kompanisë Erjon Velis. Italiani që u hetua këtu, Gabriele u arrestua, u hetua, u dënua 2 vite, duke i thënë se dënohesh pa faj. Dhe ajo që është kulmore, është se Gabrielit i bën një ekspulso, 5 vite nuk ka drejt të futet në Shqipëri. E kuptoni ju vetë se Gabrieli është dishpitari i të gjithë aktivitetit të mafjes të mërshme Rama Velia Preseci. Gabrieli din çdo gjë. Si çdin shoferi i tij Miljad Lopa. Miljadi në fakt është konfident i Brunos. Miljadi është një qytetar shqiptar që udhëton disa herë në muaj në Teheran. Miljadi
është fluent në farsi dhe është inxhinier elektronik. Por, ka bërë shoferin e Gabrielis. Mafia funksionon si një organizat, ju i dini vet, me rregulla shumë të veçanta. Gabriele, më falni, Miljadi me Ersin kishin një shtëpi bari gjigande dhe janë gjithë dokumentat për te, për shtëpinë e barit. Të gjitha këto u mbyllën duke përzën Gabrielin nga Shqipëria. Por, Gabrieli din shumë, insineratori i çmontuar në Konstancë dhe i sjellur në Shqipëri, një lloj siç ishte i Elbasanit, nuk është i Elbasanit këy Konstancë, jo, është tjetër, i Elbasanit është marrë tjetër punë, është hekurishte, si këy, tani Elbasanit s'punon më, hapen tender për 4 milion euro tjetër, sepse a i ishte i çmontuar diku se ku ishte në Ticino, apo se ku ishte, si që tha, por nuk mund të them me saktësi. Tani na del se këtë tjetrin e fshehin për shkak të Gabrieles, nuk tregojnë se ku është ky. Pra, Erjon Veliaj merr në kundërshtim flagrant me kontratën me 29 euro një ton ple ta ton qytetar shqiptar, qytetar të Tiranës, në një kohë kur kjo tarif është për djegin e tyre. Nuk digjet as dhe një ton i vetëm, paratin danë me Bruno Presecin dhe me Iranjant. Por ekzistojnë dyshime shumë të forta se Erjon Veliaj, Miljad Lopa, Bruno Preseci riciklojnë parat të pasdaran dhe të kompanisë gardës revolucionare të Iranit. Basi Ali Ali Abadi është një ish komandant, më falni, i gardës revolucionare, dhe tani si për Mars, Iran, i madh në Iran, që ka gjithë aktivitetin partneritet publik me qeverin. Shko, meri pak të këvali ato, Mariela, meri pak të këvali dokumentat mi sillë për. Pra, ju e shifni që mafia e plerave me cilin është i zhytur Erjon Rama, i rrat par, Edi Rama, Angela Agaci, a kënë gjotë flitet ma për këte Agacin? Këtu është ai. E ka një mburoja, jo, do të darë dhe mburoja ti pse ka. Angela Agaci dhe Erjon Veliaj dhe Arben Ahmetaj, është një aferë nga më të rrezikshmet kombëtare dhe ndërkombëtare. Hetimi ndërkombëtar i kësaj afere është një domosdoshmëri për vetë faktin se këtu kemi të bëjmë me, jo sili pak, jo vetëm me falangat mafioze të Shqipërisë, por dhe të dy kontinenteve. Giuseppe Cafaglione me Miljad Lopën
duke në nshkruar marveshje në një vend afrikan. Shtëpia e barit e Eris Lopes është i vllaj i Miljard Lopes, krenar me shtëpinë e barit. A, kjo është interesante. Bruno Preseci me Ali Ali Abadin, pronarin e presidentin e kompanis iraniane nën sankcione europiane dhe amerikane. Nën sankcione amerikane dhe europiane. Mirel Mërtili me një momente nga aksidenti i Ram. A, shikoj shkuna. Lërë s'ka gjatë tani. Nuk i mërdo tani. Ja, kjo foto është me qartë. E kumbars Erjon Velis me kumbarin tjetër. Bruno Preseci me Ali Ali Abadin, ish generalin e Pasdaran, komandër. Miljard Lopa me djalin e këti, komandërit. Mohamed Reza Mohseni, i apasionuar pas armë Miljardi. Këta e në miqë të Erjon Velis. Për kjo duhet dhe këj bari i Edi Ramës. E ka medicinat. Urdo? Po, po, e ka medicinat e Edi Rama këte. Për se të fotot kanë gjërat e tyre. Duhet dhe fotot të njerë, po janë. Problemi im është se këtu kemi të bëjmë me një kjo është generali iranian Ali Ali Abadi. Bruno Preseci, Alberto Preseci me Ali Ali Abadi. Mapna quhet kompania e Ali Ali Abadit, quhet Mapna. Pronarë që i mungojnë kreut të skapit, Giuseppe Cafaglione, Salvatore Russelli, Alberto Preseci. Në fakt, Alberto është kryesori. Kjo është lista që në Mapna është e listuar në kompanitë e sankcionuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara. Mapna me cilën duket e cila sjell riciklon para në sharr. Ky është me një është me avion privat duket ky këtu i Miljard Lopa, fluent në farsi, inxhinier elektronik. Me pasion të madh, shumë gjëra. Këtu janë informacione tjera për ta, por kjo përbën një rrezik të vërtet për vendin. Dhe Erjon Veliaj duhet të bëj publike lidhjet e tij të denancuara nga unë, edhe si kryeministër dhe më vonë, me Iranin lidhje shumë obskure të cilat konkretizohen
qartë në lidhjen e inceneratorit të Tiranës, pronarit inceneratorit të Tiranës me general Ali Ali Abadin, të ish komandantin e Pasdaran dhe tani president i MAPNA, kompani kryesore. Kam këtu shumë të dhëna për këta personazhe, por natyrisht duhet të jetë objekti një hetimi serioz. Dhe mafia e djegzve, mafia plerave, gjithmonë dije që është kryesore si mafie. Këtu në Tiranë implikon direkt kryeministrin, implikon direkt kryetarin e bashkisë, sekretarin e përgjithshëm dhe një rjetë të tërë zyrtarëshë.